por në Prishtinë sot ka patur protesta kundër arrestimit të 9 ish-pjestarëve të Ushtrisë Shërimtare të Kosovës dhe ngritjes së urdhër arrestit të deputetit Fatmir Limaj në ndyshimet për krime lufte. Protestuesit e akuzuan Euleksin për dëmtim të imazhit të ish-luftëtarëve dhe fushat kundër ish-Ushtrisë Shërimtare të Kosovës. Zyrtarët e Euleksit kanë përshtritur ndërkaj se arrestimet kanë të bëjnë me individ dhe nuk janë të drejtuara ndaj asnjë organizate. Nga Prishtina e sjell Hollsit korrespondenti ynë Leonat Shehu. Në Prishtinë sot është protestuar me kërkesat për lirimin e pjestarve të ish ushtrisë lirimtare të arrestuar në ndyshimet për krime lufte. Organizatorët e protestave thanë se arrestimet e pjestarve të ish ushtrisë lirimtare të Kosovës janë veprime që dëmtojnë qëndrueshmërinë në Kosovë dhe përgjithsinë për këtë e ka misioni Bashkimit Evropian për policinë dhe drejtsinë. Dy javë më parë, Euleksi arrestoi 9 persona dhe lëshoi një urdhër arresti edhe për deputetin e Parlamentit të Kosovës Fatmir Limaj në ndyshimet për vrasje, torturë dhe cënim të shëndetit e integritetit fizik të shqiptarëve nga Kosova, civilve serb dhe të burgosërve të luftës në fshatin Kleçk në Kosovën qendrore në vitin 1999. Këto arrestime nxitën reagime të zemruara në Kosovë. Në protestat e sotme, Euleksi u kritikua për si shtuat dëmtimin e imazhit të ish kryengrisëve shqiptar që kishin luftuar për pavarësi nga Serbia. Kryetari Organizatës së Veteranëve të Luftës së Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, Muharrem Gjemajli, akuzoi Euleksin për si shta fushat të orkestruar nga Serbia kundër ish Ushtrisë Lirimtare të Kosovës. Fushat që po intensifikohet në kohën e bisedimeve të Kosovës me Serbinë, me qëllim për të forcuar pozicionin e Beogradit, zyrtar në bisedime, duke të diskredituar luftën e drejtë të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe personalitetet me të njohura të kësaj lufte. Misioni i Bashkimit Evropian ka përsëritur në disa raste se arrestimet nuk janë kundër asnjë organizate dhe se është gjykata ajo që vendos nëse një individ është apo nuk është fajtor. Në reagimet e deritashme thuhet se Euleksi duhet të tërheqë urdhër arrestin ndaj deputetit Fatmir Limaj, pavarësisht se ky i fundit është prehur i gatshëm të heqë dorë nga imuniteti i tij si deputet, i cili nuk pengon hetimet, por pamundson çfarëdo mase ligjore ndaj tij. Por çështja e këtij imuniteti, sipas zyrtarëve të Euleksit, ende është duke u sqaruar. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.